Ndërkohë, të gjitha problemet që kemi hasur me financimin, ky është një projekt ashtu siç e kemi thënë disa herë, i cili bëhet me financim të huaj, është Banka e Investimeve Europiane, e cila mbështet këtë projekt. Dim që brenda këtyre 2-3 ditëve ka një lëvrim të kësit dhe kjo është diçka shumë e mirë, pasi edhe bankat dhe institucionet kanë pasur një vonesë për shkak të Covidit dhe duke pasur edhe këtë mundësi financiare, projekti ka një frymëri për të ecur edhe më shpejt dhe është ta shuajmë një problematikë zgjidhur. Të gjitha problematikat e tjera, të cilat hasim, për sa i përket edhe pjesës shpronësimeve apo të gjithë komplikimeve tjera që vijnë për shkak të proceseve të gjata të shpronësimeve, duke qenë se kemi të bëjmë me prona private dhe qytetarët jo shpesh bashkëpunojnë në këtë pjesë, jemi duke u marrë në bashkëpunim me kadastrën. Po edhe kjo është një çështje e cila ka marrë zgjidhje në këto momente dhe do lehtësoj të gjithë procesin për të vazhduar sa më parë dhe sa më shpejt me këtë vepër e cila duhet dorëzohet ashtu siç e kemi premtuar, sigurisht duke marrë parasysh dhe atë vonesën që është krijuar për shkak të Covidit dhe të kantiereve të mbyllura, kështu që padyshim ajo data 1 maj që kishim parashikuar do të shtyhet me disa ditë, por sigurisht që brenda majit e gjithë kjo rrugë do jetë e aksesueshme për të gjithë qytetarët, të cilët shpresoj deri në atë kohë lëvizja të jetë pak më e lehtësuar se sa është sot, ashtu siç ka thënë dhe kryeministri Rama, që do kemi një ndryshim të masave, por sigurisht ky ndryshim i masave do vi shoqëruar me penalitete akoma më të mëdha. Pasi sakrifica që po bën një popull i tërë nuk mund të prishet vetëm nga disa individ, të cilët vendosin të thyejnë rregullat e një lufte e cila nuk mund të fitohet nëse të gjithë bashk nuk do të bëjmë atë që duat.